kjo luft do të ketë një aspekt shumë të nësishëm marje në kontrol të porteve. Jo vetëm për qështjen e kontrolit ushtarak të porteve, po sidomos për aspektin ekonomik saj lufte. As nuk mund të kuptosh këtë luft, as jë nga këto që ka ndodur, sepse kemi parasur që gjusë e popullësis ati është ruse, pra të bështut me, me popullin të një lojforme, nëse nuk shef me detaje të gjithë komponentet ekonomik të rusisë dhe të Ukrajinës. Ukrajinës. Rusia në vitet e fundit, kur gjithë bota përshka këdhe të Covidit, përshka këtë krizis ekonomike, ka njohur vëshësit në dhaja ekonomike, ka akumulua rezervat në dhaja financiare, sidomos në dolar dhe në euro, dhe në bashkë një bashkunimi shumë të fort me kinën dhe kontrata a për gazin, për naftën, por edhe me vëndet e tjera të Brexit si India, Amerika, Jugut, Brazili, me pikërish me këto element që i ka më të fort. Pra, Rusia ka ekonomi të vogël, e ka po ajsa Italis, por e ka të përqendruar në disa sektor. Dhe fakti që të ketë tension në Lindja, si që ka, pasur, ka pasur në kodë... Por ka pasurit shumë në fakt. Sigurisht që ka pasurit shumë ta. Por pasurit ka nevoj për... Tregje. Ekstracion dhe për tregje. Pra, teknologi dhe tregje. Kjo është dhe rësujep se lidhja e saj me Kina ka një si shumë të madhe, sepse këto mund i marri vetëm nga, nga Kina dhe kolegët do më lejën 2-3 minuta me që më të pytin, ty jap disat dëna. Nga viti që shkoj, deri i se të fillon të konfliktit, qmimet në tregun ndërkomptarë të drithëra janë rritur me 60%. Êshtë një edhën shumë rëndësishë. Pra në pak muaj, në 5-6 muaj. Në, në pak muaj, 8 muaj. Energia elektrike, ju keni hartën aty, në ato që sot Ukrajina e soshme, në Zaporizhja, në Dnjepër, dhe lartë Afrikevit, ka 4 centrale bërthamore që prodhojnë energi elektrike. Dhe këto centrale bërthamore, nëse nuk e e mbushet bërthamore, Rusia nuk prodhojnë energi elektrike. Bulgaria dhe Rumania, që kanë qenë gjithashtu prodhues në energjisë elektrike nga centrale bërthamore, kanë pot njëtin problem. problem. Kjo është dhe arsuje pëse presidenti Francës, deklaroj se unë do të bëjt dhe 17 centralet tjera bërthamore, sepse në kalkulimet që kanë bërë ata, në një luft të mundshme, po edhe po të mos kishtë luft, që është kërësore do të ishin energjia ushqimi, pra drithat, dhe energjia tjetër që është energjia elektrike, se me energjinë në kuptojmë gaz naftë, po kemi edhe këtë energjinë tjetër.